Me sa duket, ujrat e dhërmiut, por edhe suksesi i tij në jetën politike janë duke ndihmuar kryeministrin Berisha të ushqej pasionin e tij për notin. I njohur për ngjitjet në mal, tashmë kreu i qeveris ka vendosur t'i përkushtohet detit, ku prej 4 vitesh a i thyen rekordet e vendosura po vet, duke qëndruar për minutat të tëra notin në det. Po në dhërmi, ku ndodhet për pushime, këtë fundjavë kreu i qeveris ka notuar sot për 131 minutat të tëra, duke thyer me 4 minuta, rekordin e një viti më parë. Për të 4-din vit të resht, kreu i ekzekutivit ka zgjedhur dhërmiu dhe shpesh herë muaj ngusht për të thyer rekorde. Naturisht me të njëjtin stil në not, kreu i qeveris ka notuar për më shumë se 2 orë, në krahasim me një vit më parë, kur theu rekordin e vitit 2009 me plot 127 minuta not. Vitet kalojnë, por ajo që ecën në kundrasens është energjia e kryeministrit që në vend që të zbehet, bëhet edhe më e fort, duke bërë atë po kaq të suksesshëm sa edhe në politik. Rekordi i parë i kryeministrit ishte ai i vitit 2008, ku po në dhërmi a i notoi për 120 minuta. Një vit më pas, në vitin 2009, theu rekordin duke shkuar në 123 minuta. Një vit më parë, kreu i qeveris arriti të notoi për 127 minuta, rekord që e theu pikërisht sot. Edhe pse në bregdet, mësohet se kryeministri ende nuk i ka nisur pushimet. Të mërkurën, a i do tjetë në Tiran në mbledhjen e qeveris, ku pa dyshim nuk do të lërë pa bërë batuta edhe rreth rekordit të ti të ri.